bëhet edhe nga ky buxhet. Rritja e sigurisë së digës dhe kapacitet. Kjo gjë e tregon se besimi i qytetarëve është i rritur ndjeshëm. Nuk ka ndonjë gjë për qeshur këtu, po themi realitetin. Jo, zonja Çavushi, vetëm pyetje. Ambasada e Shteteve të Bashkuara të Amerikës i ka dërguar sërish një mesazh të fortë sot kastës politike shqiptare. Ndryshe nga zgjedhjet e kaluara, në zgjedhjet e 2025-s, SBA qëndroi larg procesit të hartimit të listave të kandidatëve, dhe Rama me Berishën nuk u kufizuan të fusnin në parlament persona me rekorde të zeza. Sot, e ngarkuara me punë e Shteteve të Bashkuara ka zhvilluar një takim me një grup prej deputetësh që janë ulur për herë të parë në parlament. Bëhet fjalë për 10-12 figura nga radhët e PS dhe PD. Mes tyre bien në sy emra si Vikaso, Besar Xhaferi, Bledi Himçi, Mariana Koçeku, Alma Selmani, Eriona Ismaili e të tjerë. Por bie në sy se disa figura, edhe pse janë deputet të rinj, janë lënë jashtë nga Ambasada e Shteteve të Bashkuara. Nga PS bie në sy mungesa e 2 figurave, Sara Mila dhe Zegjinet Çaushi. Nëse kalojmë te PD, kemi Gjingjonin, i cili nga gjyqtar dhe i futur në listë zezë nga amerikanët, u riciklua dhe u bë deputet. Emër tjetër i lënë jashtë është dhe Kliti Hoti, i cili po ashtu është akuzuar për shumë afera me ilaçet. Zia Ismaili po ashtu është jashtë. Ai është mjeku që firmosi aksidentin e Kosta Trebickës, sot deputeti Sali Berishës. Pra ambasada është treguar shumë e kujdesshme me emrat që ka zgjedhur, pasi ka futur vetëm ata deputet që rezultojnë të pastër dhe nuk janë përfolur publikisht.